Ka po, Hekri dhe Melamin Berati e kanë fituar lirin. Në fakt, për ta menaxhuar këtë liri është shumë e vështirë se sa për të marrë një dekret në dorë ku thotë jeni të liruar me kusht. Prandaj ata ju duhet të punojnë shumë në komunitet dhe kësaj here janë futur në një punë shumë interesante. Janë bërë kamarier. Ka po, Hekri dhe Melamin Berati! Fund. Nuk punoj unë kamarier, jo shteti, por edhe Liga e Allah, punoj kam unë kamarier, gjithë këtë burë. Mi jep një pun tjetër mua, qa? Mi jep e Allah të qoja shash greqi për shemur. Një tonë e gjysë ma shash, për një euro, një tonë e gjysë euro. Ja për leku Allah. Nuk bëj, nuk bëj, ti si thua për shemur. Vrimë me Lamin Berati, ka që më të them. Vrimë të ashtë i fut ma pjombin mu në palë. U të punoj kamarien. Të në shikoj burgu mëjna për legina për kokë time. Lere, lere, me Lamin. Okay. Vrimë të ashtë i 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 të Ti pështëtore, vla, po unë që vetën burg? Jo, vla, nuk vetë kjo. Po të shkebre ti ti vetën vrimë mu atashi, po unë po të regova qofë shaburi lik. Sigur? Po i sigur do të qartë, s'ke besim në mu ati, he? Do të regoj unë! O, kam shok, do të regoj, për vrat, do të regoj! Nuk bëhet. Pse ara? Po të regoj, në qartë i bëj unë, qartë. Do të apim kështu, të vrasë të dyve? Ideal. Ligi. Zbet, he? Po si t'ja bëjmë? Do t'ja bëjmë këshu, pritë se e zgjithon këtë punë, mbarojmë punë të treneve. Alo? Qimi? Qimi? Po ara vla, se po të flasë për gjithu, pse më bëjmë pauzë ara vla? Dë gjo këtu, jemi në një klub në të treneve, vre do të? Në regull, se s'ka ku shqiloni fundit, prandaj. Në regull, falem deri, të rofsh, la. E mo, qërë thot? Nuk vjen do të se po lande makinën. O ku ma ke gjithur këtë qimkën, mo ku ma ke gjithur këtë, mo amane, mo një pun të sak të zberi. Ka që të lejtë të jodham të vras tre veta e s'na vrabja? Ore, po lande makinën tjetëri, ore, qa thua, ore, ka plan? Po vin klienta, po vin klienta! I se kom se po vin klienta! Ku janë, arrolla? Ku janë klientët e? Qa bërë arë ka planë? Ligi! E më dhe ty njerës shpëtovi të ligjin. E kemi të mbyllur lokalin. E kemi prënotuar. Asneri mos vi. Po si duha, do në fuzim burg prapo. Arë ka planë, mos gjoj këshu vende pa vender se në mero. Po vinë që tjerë, po vinë që tjerë. Po shurë dhe janë këta njerës mo. Ikë mo t'ja fuz dhe... Avash, avash. E më qke? Avash t'a shojë mjerë. Janë femra, zbet. Ja fuz dhe këtyrë. Jo, pse? Se do thonë pasaj që kaplani vrau femra. Nuk bet kaplan. Po si t'ja bet? Si t'ja bet? Po iko besi qenë atje, trejme, mo iko ma besi qenë atje. Ure, le, kje. Ti. Ik thash, ara. Që të besi qenë, ala? Bej, ma si qenë që të trejme, që ma zis, do vrasin femra neve, he. Ta shi, bej, bej, mo këtu njërë si qenë, he. Mo, mo. Me këse le, kushtë merë seriosisht, Po gjemo, gjemo një qenë stani, mo, ku e ke gjithë të qenë pekinez, mo, bëjmo një qenë... E, mo, e, he... Një sekundë. Bëj edhe njërë, dare... Po, po, se e, bëj edhe njërë. Vua, në trebi, e, mo, i ka... Që ka dora, re, që ka dora? E, mo, qa, mo, dhe... Nare, vlada, shime, me veri gjera të të... E, si janë. Ti bukur! Motra, këte nga anë tona i thonë ma qok. Nuk e shef që është qenë mi. Nuk është qenë moj, nuk është qenë, e kemi buqe. Buqe. E punota shi që me shikon, qërbej, unë dhe shërbej atyre. Qëf? Vetëm të ka të përse, zdo të futë.
prapo. E po çati shpej, un pasaj. Urdhëroni ju lutem. Sa kemë valla me ligji, shumë i posillëm. Sa shjaun e valla. Urdhëroni ju lutem, hajde një misër të lokalin tonë. Faleminderit. Çfarë bëj çora? Ju shërbej këtu mo çfarë, unë do t'ju shërbej. Po pse kush t'i shërbej? Po ti mo t'ju shërbej. Ti mo kishe qenë. Unë t'i shërbej. Unë t'i shërbej. Unë t'i shërbej. Ligji. Po kot si thon asaj fjalës, në një arë, në një lëndinë, eja lulebo, si esh ajo? Ky është festival, mo, ku e gjete këte me luleborë? E qa do shvim ti tani? Po, shvimin e pare dua, plumbin e artë të mu në balë dua. Unë të shërbej atje, ha? E, aso sa ligji? Do bësë kamarin i parë, ti e kamarin, ti e shumë kejtë. Ti e kamarin, ka thot ligje, Allah, qa të mund të shumë? E thot ligje, ka plumbin. Unë ta bëj këta? Po bëja për në erë, Allah, qa ke? Po gjithmonë unë, i kë kapu atje, i kë kapu atje, po si jo, po si jo. Na, na, je lekun. Po i këmonë dhe kur kam lindur lakurisht e vesh je lekun tash, ej. Je lek e kam arin. Unë dhe vesh të kam ti me të rej, me vjen keq. Kemi e lekët tane, Allah, qa shikora shumë? Bene, bene të ndi tje, ke po. Bote maskarejve, sop, kujt dihet? E pëse ju keni ato, unë kam këta? Êshtë je lek legjen, është e prandaj. Se me nëndhe kur kam qeni vogël gjithja rolin e të papunit kur luaj ata shi të punoj. Halo, halo, kapja po punon kamarier si legjena ti. E se u bëme paranoja, fol e gjithja. Kusha? Në celulara. Jo, jo, kote kote për ta lesh me ty. E kash po dhejmë se mos i tregoni njeri, u ka kash po dhejmë. E, ava, shara, qa kje? Disa turp. Ikle për u shi vogël. Qarë do mendi? Ligji. Qarë do mendi të kishë i lali? Po, të të bëj një pyetje. O si me dy të bësh folë, ha? I martuar jeti? Edhe po isha i martuar shrenci, ka i tredhur nuk jam. Se të një kjo pyetje ty, qarë deshe? Jo, po pash që të pash ka shgaravitur qunë i kokëm, prandaj. E do konkurojnë qikë për teknik televizore, shë e për bënde prova me kalaj e këshu në këtë qka time. Ja ka funë! Qa ka ndo i gjë për të pirë? Si? Për të pirë. Për të pirë kemi të barë dhe të kuqe, jeshi. Qa janë këto? U të më falesh se kam pasur shumë punë, kam qeni ngarkuar, prandaj dhe... Po kemi e qarë desheti? Lëjnë gjithë në nëzetë, për shumë. Në nëzetë kam gjaku, në nëzetë, tytën e pistoletës, qarë desheti? Moj për të ngrenë, do një gjë? Ja, ja, falemderit. Së nevoja. A, pas do anë një asgjë me? Ja, ja, falemderit. Po një gjë do anë ju, se që këni femrat të bukura, e. Asgjë, asgjë do anë me? Ja, ja, së nevoja. A, po të vini direkt të tikë në për ngrenë me? Po një gjë do anë i tashi, e. Nuk duan asgjë, falemderit. Po ndo një gjë të votë s'këll të pakëtën. Si të votë s'këll? Ashtë të votë s'këll, ala që bje se të votë s'këll. Në asil dy lëngje, më mirë. Qfar deshi dy lëngje? Dy lëngje, po. Po mirë me ju me ta mamë me morët e, he. Po me vjen kishë, po unë jam pronari, ata dy legena, ti kam në punë. Aaa, ju... Aaa, dhe me të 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 Sa simpatika je, vla, ku vete hik të ere? E të këte ere? Shë të arë ato simpatik? Modra siri, mirë? Mirë. Sa mirë beqetere se shtyjet burgu vetëm. Ca? Nuk shtyjet buka vetëm, për thësha. Të me thënë, beni për Itali ju, e? Qa po thua? Për Itali, beni? Lërë të digjojmë një. E kam skafin ti me tre motor, njësja betë në vlorë nga kepi rodonit. Ashtu? Do vini? Duket se ke nga truar adresë. Au? Pa. E pa të shi, adresat dhe nga tresat për njerësit janë. Këtë si thërës e shprejës. Një mje, mirë angrien, trendelin, sjesha. Hadera ma shokë foljera! Fu!
foli ere se s'po bëjt dhe gjë. Jare se këtë quni ashtu. Merja qa të marin atë orë, Allah. Ore, qa bëhet shua? 4600 për në gjitha. Që ke i lezecëm ti? Po dhe me? Që ke i lezecëm? Mi jam i lezecëm shumë. Qa i thare? Li, nuk kemi porositur akoma asgjë. Jo, unë e kam në turni. A i qerosja, i legeni, a i e ka radhën tani. Nasjelit diçka. E! Në mo qarë thonë. Kërkojnë pronari, tha. Kush është pronari? Kush është pronari? Kurëre pronari kjo? Edhe si shpo ju thisha, kam idhër 1.000.000 € në kjo lokali. Po them të aprish dhe 1.000.000 € të tjera. Po pra 500 leka kafe në kam, o së mërzisni. Lërja të kapo se edhim shumë mirë se kush je. A po? Normal, jam djallë këmë emër më njini, normal, që ke vajzë inteligente, të të bëj një pytje? Pa, ha. Qëfar ani që i një ka shti gjatë të juve? Burgajin si puna jota. Dhe gjoti kapo ka plani. Ne jemi punojnëse sociale, mbikëshyrim lirin tuaj me kusht. Provën e dytë nuk e kaluat. Në fillim ishit mirë, po në fund e prishët. Nesër paraqituni tek drejtoria e burgjeve. Ta ma që bëmë si Big Brother u bëmë. Qaj thimë, Allah? Si i kënë këtorë, Allah? Qaj thimë, Allah? I pyta qarë anë që i një kashti gjata. Qaj thimë, Allah? Do zgjatemi vetë tani, do paraqitemi në burg më duke. Qaj thimë, Allah? Ishi punojse sociale, di unë të ashtë i përpër. Qaj thimë, Allah? Qaj thimë, Allah?